Protestuesit demokrat kërkuan dorëheqjen e kryetarit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Ilirian Celibashi. Kryetari i Forumit Rinor Demokrat Sokol Lolldashi ka deklaruar përpara protestuesve se Celibashi duhet të japë menjëherë dorëheqjen që të sigurohet një proces zgjedhor normal për 130 qendrat e votimit. Ka fshirë qytetarët e ndershëm nga listat. Ky është Ilirian Celibashi dhe ky është njeriu që duhet t'japi tani dorëheqjen. Sigurim për fitoren e ri për sëritje së zgjedhjeve në Tiran, edhe a dhe kandidati demokrat Spartak Mngjela. Ky i fundi deklaroj që në zgjedhje nuk do të hynë me këtë KQZ, dhe presidenti është a i që duhet të zëvëndësoj vendin që i takon opozitës. Ti kujtojnë presidentit, se kjo komision ka një vënd të pa plotësuar për ne. Zonja Subashi të iki vetë, do jetë për mirë. Protestuesit u mblodhën në sheshin Skënderbej. Ata ndaluan përpara sedisë së kryeministrisë me sharje kundër kryeministrit Nano. Për sëri nesër, demokratët do të mbledhen në orën 12 në sheshin Skënderbej.